Sergi Fit, video e dytë, kemi dalë që këtu ke balkoni për me marrë pak vitamin D. Unë sa marrova që punë me laptop me klientat e mi, I marrova që programin ditor, nga mëgjesi konsistonte diku të 3-4 vezë me 2 bukë, djathë, kastravec, edhe avokado, po avokado s'kishim sot, kështu që problem broq. Sot kena me morë qik vitamin D këtu e qill, pastaj kena me shku në palesar, këto pjesa e preferume e ditës. Sot kam vesh këtë, mos e shiftin kështu si oversize, mu gainsat këtu janë, Nuk ka nik akoma, nuk ka nik se nuk morim steroide. Kur I le steroide, eventualisht ka me tra dhe mu. Po knaqem sot me vitamin D, shive qa djeli. Super djel. Për gjithë ju që se dini, efektet dhe të mirat e vitaminës D, e para herë ka me rrit testosterone, që dilin sa më shumë, gjysë orë, 1 orë, sa të keni, testosteronin maksimum. Por, duhet hani dhe shëndetshëm, e kupton? Jo vetëm rrin djell dhe ha sufllaqe. Qa bëj unë gjatë periudhës që del djelli, pim pak edhe qumësh, se si që ndim, një nga benefitet më të mira të vitaminës D është përthithja e kalciumit, tapimi qik. E mirë. Mos u bon pis. Jo. Mirë, na ka qeth mirë berberi. Shive. Ata lumshë. Gjithashtu vitamina D ka me ndihmu shumë në mbrojtjen e sistemit imunitar. Unë për shembull, kur kam qenë që nuk e pija vitaminën D, gjithmonë jam smur. Prandaj unë marr diku te 2000 IU, një kokër, vitamin D3 me K2. Mundoheni që ta merrni gjithmonë vitaminën e kombinuar me K2-shin, pse do thoni normalisht se keni këto pyetje në komente. I kam lexu komentet, Shumë persona e marrin vitaminën D3 vetëm, domethënë sade. Dhe nuk I bën efekt, thonë, po e marr dhe s'po ma përthith trupi. Pra si duhet ta marrim? Gjithmonë jo kisha këshilluar që D3-shin ta shoqëroni me K2. Pse? Pasi kur e merr vetëm D3, trupi jon rrit sasinë e kalciumit në trup. Qa bën K2-shi? K2-shi e merr kalciumin dhe e vendos në kocka, që ky proces ka për qa bën? Ka për të forcu kockat dhe ligamentet, gjithashtu duke pas kocka më të forta, normalisht dhe muskujt kanë për qenë dhe më të fortë, që ajo është rezultati dhe qëllimi që ne duam t'i arrim bona gjiganda. Ky është suplementi më I mirë, D3 me K2-shin, për të rritë testosteronin, gjithashtu nëse doni dhe të merrni dhe të tjerë, që doni dhe këshillën time, unë ju kisha sugjeru është I suplement me emrin boron, I cili është I provuar që nëse merret rregullisht, që në javën e parë rrit 25% nivelin e testosteronit e meshkujt. Por normalisht nuk duhet marrë në sasi të larta pasi bën problem. Ajo që sugjerohet për të marrë nga meshkujt është 6 deri në 10 mcg e ka ajo. Mos e merrni 20+, pasi do shkaktoj probleme në sistemin tretës, edhe keni me pas shumë efekte anësore. Ky ishte I dyti. I treti është magnezi, që e kisha sugjeru jo vetëm meshkujve, po femra,
LGBTQ, non-binary, transgender, ku e diun që kanë dalë tash, gjithve domethënë. Edhe pse nëse je transgender dhe jetu e pak të video, nuk e ti që po bëk të plako, a kupton? Ti shoh, e kupton? Nëse ne kalojmë këtë temë se nuk du me na bo ban YouTube-i dhe këto rrjetet sociale. Kupto, respekt, mos na e mbyll YouTube. E treta është magneziumi. Magneziumi është shumë e mirë, është sugjerohet që të pihet domethënë para gjumit. Atëherë ka dhe përthishmërinë më të lartë, po ka për t'ju ndihmuar dhe me gjumin. Ju zër gjumi më lehtë, ju që keni probleme. Sidomos magneziumi këshillohet edhe kur ju kërcasin kockat. Shumë veta kanë diku te 2/3 e popullsisë në botë kanë mungesë ose deficiency të magnezit, kështu që pothuajse gjithëve ja kisha sugjeruar për ta marrë, po në fillim bëni një analizat, shikoni qa deficiencë keni, më pas mund t'i merrni nëse keni, zëvendësojeni me vitaminë. Vitaminat janë shumë të rëndësishme, nuk janë ideaqe, domethënë i merr deri një farë kohe, siç më ka këshilluar mua, po ju a them, mjeku ose farmaci. Merr deri një farë kohe, derisa e mbush atë deficiency që ke, pastaj s'është më problem. Ose nëse je si puna ime, që do jo vetëm t'jesh i shëndetshëm, po kesh edhe muskuj, për shembull këtu. Moni mashallah se do na marrim sysh këta te komentet. Nëse jeni si puna ime, mund të ndihmojnë dhe pak në rezultatet në performancën e palestrës. Domethënë qoftë gjatë palestrës, por edhe mbas do ndjeni më mirë. Këtë bëni, hani shëndetshëm, merrni suplementet që ju duhen. Këto janë 3 që ju kisha këshillu për rritjen e testosteronit. Test maxing, to boost your test. Nëse nuk e kuptu të shqip, ju a them dhe anglisht. Tashi këshillat për sot i dham, nuk kemi më këshilla, te videoja tjetër. Boj subscribe, mos haro këtu, po e vej këtu. Ting! Mos haro me po subscribe, edhe tani do shkojmë te palestra nuk e di të shohim a ka veta apo s'ka veta, a mundem të filmojmë në i qik apo jo. Po nëse s'filmojnë, kam e jo tregu vetëm pumpin, sot kemi leg days, shumë veta e kanë i natë. Unë kam fillu me i pëlqy në fakt, sepse këmbët nga pjesa e trupit është pjesa më e dobët që dhe kam dëshirë ta bëj më shumë për ta përmirësu, që ta kapi dhe pjesën sipër që e kam më zhvillume. Edhe kam fillu me i pëlqy, po i bëj nga 2 herë në javë këmbët. Plus që trisen dhe testosteronin pas çdo leg day që bën, kështu që janë të mira. Testosteronin po, këmbë të forta po, qa do mo? Shifemi ke palestra, nëse s'filmojnë do të tregoj vetëm në i pump ose në i pozim. Peace!
Okej,